Ceremonia ndarjes së çmimeve në nëntor lajmëron prej gati 2 dekadash se panajiri i librit po mbaron. Këtë edicion të pazakont dhe autorin e vitit, dashamirësit e librit nuk e përgëzonin dot. Fatos Baxhaku dhe libri i tij, në emër të Noes, u vlerësua si libri më i mirë i 2020-s. Fatos Baxhaku pas vdekjes, me motivacionin për stilin e veçantë e për të lakmuar të rrëfimit të historisë së Shqipërisë në emër të Noes. Duket u desh që të jepesh ky çmim, që të rikthehesha, pra të rikthehesha në panajir. Falenderoj edhe një herë jurinë dhe shkallën kërkuesve dhe që më ktheu si thua edhe vetosen. Për këtë ishte më i mirë u shpall Agim Doksani, që i mundson lexuesit veprën e Elena Ferrantes në Shqip. Këtë çmim ja kushtoj gjithë përkthyesve, kryesisht të gjuhës italiane, meqense un jam përkthyes nga gjuha italiane. Autoria e dashur nga fëmijët Adelina Mamaqi u vlerësua për librin e saj, Ne tani lexojmë vet, që i dedikohet fëmijëve që sapo kanë mësuar shkronjat. Ky vlerësim mendoj që nuk më përket mua, po i përket letërsisë për fëmijë, e cila duhet quajtur pjesë integrale e letërsisë për të rritur, sepse këtu fillojnë hidhen bazat e formimit kulturor, shpirtëror, edukativ. Nga ceremonia e çmimeve, ambasada franceze vlerësoi përkthyesin Primo Shllaku për kontributin e vazhdueshëm, por entuziazmi i Amarbër Hoxhës, fëmijës me aftësi të veçanta që fitoi çmimin lexuesi i vitit, mori Duart Trokitjet e më dha të një feste online për librin.